Jablanoviću, dobroveče i dobrodošli u ovaj live poziv u Politico. Mirë mbrëma, mirë se erdhët në këtë lidhje direkte në Politico. Mirë mbrëma, përshëndetje zote Kushtrim. Fala puno, faleminderit shumë. Jablanović, koji su najnovi vesti oko incidenta u Zubin Potoku? Cilat janë lajmet e fundit lidhur me incidentin në Zubin Potok? Pa rečenica, Jablanoviću, Blerim Gašić u da prevodi ovde u Politiko. Moram da pozdravim gospodina Matoši i gospodina Spahiva. Okay. I Blerima svakako. Da. Okay. Blerim, dimo. Po na përshëndet, zote Jablanović, zote Matoši, Spahiva dhe mua. Po? Da. Para se gjithash. O Zubinom Potoku jako malo znamo. Ono što se zna to je da je došlo do jednog velikog, kako da kažem, incidenta. Për Zubin Potok dim pak, por qka dimo që ka artë një incident i mal? Mi smo već izdali jedno saopštenje povodom tog incidenta. Kemi nxjerr veç me si parti një komunikat për sa i përket atij incidenti. I pre svega ono što ja očekujem to je da ne bude preuranjenih zaključaka. Da, ajo çka un presos që mos ketë gjykime paraprake edhe deklarata paraprake të ngushtme për sa i përket këtij incidenti. Jablanoviću, prije smo bili live sa gospodinom Izmir Zeqiri, më herët kemi qenë live me zotrin Izmir Zeqiri, predsednik Skupštine Zubin Potoka. Razumem. Po kryetari komunës Zubin Potoka. On je rekao da ovo je teroristički napad. A i ka thënë se kjo është një sulm terorist. Kako vi tumačite ovo? Pre svega, gospodin Zeqiri je igrom nekih okolnosti gradonačelnik opštine Zubin Potok i više ja i vi znamo o Zubinom Potoku nego gospodin Zeqiri. Para se gjithasht, zotin Zeqiri është me si pasoje disa rethonave, kryetari i Zubin Potokut, dhe unë dhe ju dim më shumë për Zubin Potok se aji. Institucije se që dali je napad terroristički ili nije? Institucionet të cilat mund të përcaktojnë është sulm terorist apo jo? Ali je svakako napad koji će imati posledice i po Srbi i po Albance, jer ako dođe do kolapsa elektroenergetskog sistema, u problemu smo svi. Dhe natyrisht që do dhe to është sulm nga të cilit do të pasojnë edhe Shqiptarët edhe Sërbet, sepse në qo se vjen dhe rite kolapsi i sistemit elektroenergetik, atër jemi në hal të gjithë. Iako se kaže da je ovo u Zubinom Potoku delo ljudskih ruku, onda je to jako pogrešan put i to je nešto što jednostavno, pored svih teških okolnosti, nama svima dodatno, a posebno Srbima na severu, otežava život. Dhe kjo sigurit që se shbër nga dora njerëzore, atër kjo është gabim i madh, dhe kjo para se gjithash, në që se dikujt ja vështirëson jetën, kjo ja vështison posaçërisht sërbëve në veri të Kosovës më së shumti. Da vam kažem jednu stvar, ja već imam signale od prijatelja iz Gračanice i okolnih sela da je nestalo električne energije. Unë već më kam të dhëna dhe sinjale nga miqtë në fshatrat e Gračanicës në Gračanicë që ka filluar të ndalët rryma. Ovde pada në severu sneg. Upravo pre pola sata je počeo sneg da pada. Në veri po bjen bor, që gjusë more ka fillu të bje bor. I svaki kolaps elektroenergetskog sistema termoelektrane Obilić za nas je katastrofa u ovom trenutku. Dhe shdo rëmje sistemit Kekut në veri për neve në veri është katastrofale. Ako je ovo delo ljudskih ruku, onda ti ljudi nisu baš racionalni i pametni da u ovom trenutku takav potez urade. Nisu ljudi. Në që se kjo është dor e njeriut, atër ata njerëz nuk janë as racional, as të menqur. Jablanović, još jedno pitanje. Vi ste rekli u saopštenje da
u 25. 26. i 27. novembra neke albanske kompanije su radili u blizinu ovog mesta. Šta ste htjeli da kažete i da kažete oko ovo dešavanja? Pre svega, ja posljednjih nekoliko dana jako često boravim u Zubinom Potoku jer tamo pripremam svoje ljude za izbore 9. februara na koje vjerovatno naša partija izlazi. Para se gjithashune këto ditë të fundit kam vizituar Zubin Potokun shpesh, pas jam duke përgatitur të marr pjesë në zgjedhjet e nën shkurtit. Po, e kam pyetur të t'ja bëjmë samo malo Jablanović da prevodi, sepse e kam pyetur çka keni dashur të thoni me atë që me 25, 26, 27 një kompani e shqiptarëve ka punuar në atë zonë. Da, Jablanoviću. I u razgovoru sa ljudima mi govorimo o raznim temama koji se u ovim danima, interesantnim temama koje se u ovim danima dešavaju u prostoru Zubinog Potoka. I ljudi su mi rekli da neka albanska firma ne znaju naziv zato što vozila imaju nazive različitih firmi. Ode upravo radove na delu kanala koji prolazi kroz jedno selo Ugljare ispod brane Gazivode. Dhe natyrisht tema që kemi biseduar me qytetarët të cilët i kam takuar në Zubin Potok, me kanë treguar që disa kompani me emrat të ndryshëm shqiptare në veri janë duke punuar në sanimin e pjesës të fshati Uglar. Sa o malo Jablanović, po shto smo live sa gospodinom Farukom Mujko. Zoti Faruk Mujka, jemi në lidhe direkte dhe jemi në vazhdimësi duke tentuar të komunikojmë dhe t'japim sa më shumë informacione për atë se çfarë ka ndodhur në Uglar me shpërthimin në afërsitë e Zubin Potokut. Faleminderit shumë që jeni direkt me neve, se u përpoqëm në se cilën formë të lidhim komunikim. Po, për problem, se pak edhe u ke shtirë, kushtet meteorologjike pak të ronda, terë. E qartë, unë po përpiqem kështu nga telefoni im, besoj nga regjia më ndihmon ta kemi më shumë më zëshëm që ta dëgjojnë edhe mësafirët këtu. Të pak të në ta kemi në boksin e madhë, zërin e zotit Faruk Mujka. Zotit Mujka, më thoni, të lutëm atërës e cilat janë dëmet dhe qëfar ka ndodhur, cilë është vlerësimi juaj? Dëmet janë relativisht mëdha. Fakte kështë tash nuk më bjen mu me cilësu, po kjo i bjen thjesht një akt terrorist. Është më ndoj hera par i një. Po, vazhdo një Mujka? Kemi pak problem të vendosim komunikimin. Jablanović na pret vetëm pak, do të përpiqemi edhe njerë ta vendosim, po përpiqem që unë direkt ta bëj kështu, të pak të nëpërmjet, nuk e di nëse bëhet më mirë nëpërmjet telefonit të mos e jo. Faruk Mujka e cilëson, unë po përpiqem që nëpërmjet Facebookut, se atje se di a ka valë të mira ose jo, ta kemi edhe njerë. Nëse jo, provoni nga regjia, se është me shumë rëndësi vitale, ta kemi qëndrimin e Zotit Mujka. Derim tani, dy fjali i morëm, sumi më i rëndë, thotë edhe duke që është një akt terrorist. Provon nga regjia, ta kemi, Jablanoviću, izvini za ovo, ali mi treba da intervistiramo svakog... Pratimo vest. Jeste. Da je jedna srpska kuća večeras uništena u tom celu gde je cevovod pukao. Vëtëm t'ju tregoj që një shtipi sërve është prishur nga pjesa ku ka eksploduar, ku është prishur kanali i Berlepencit. I toj porodici je isto u poplavi, u talasu vode koji je naišao ubijeno nekoliko domaćih života. Dhe asoj familje në vazhdën e kësaj përmbytjes, ju janë vrar disa kafsh në shtëpi? I posledice su teške na samom licu mesta, a ja se bojim da mi svi ne ostanemo bez električne energije u nekom narednom periodu kada nam je
najpotrebnija. Dhe unë e frigohem që mos mbesim pa energji, pa rrym, në kohën kur e kemi ma të nevojshme. Okay. Ja neću da dam kvalifikaciju ovog dela, sad čekat ću da to urade nadležni organi, pre svega tužilaštvo nakon policijske istrage i eventualno istrage KFOR-a. Dhe unë nuk duhet të ngute me klasifikime, kvalifikime, pres që prokuroria, policia e Kosovës, por edhe organet tjera të fori, të dalin me deklaratat të tyra zyrtare. Okej, okay, a ka pyetje? Ako je ovo potez ljudskih ruku, mi to kao u saopštenju potpuno osuđujemo i mislimo, ako su to ljudi učinili, ako je to neki nasilni akt, da je to loš put i loš pravac i da mi iza tog puta i pravca ne stojimo kao partija kosovskih Srba. I većina Srba na severu Kosova ne misli tako. Dhe në që se kjo është dor e njeriut, atëherë ne edhe kemi thënë me deklaratën tonë që ne nuk qëndrojmë dhe konsiderojmë si rrugë të gabuar dhe të dëmshme dhe partia jonë e Sërbëve të Kosovës, por edhe pjesa më e madhe e Sërbëve të Kosovës të Veriut në Veri nuk janë edhe nuk qëndrojmë mbrapa bindjes për të bërë akte të tilla. Nuk e përkrajnë. A ka pyetje dikush tjetër për Jablanović? Ka pyetje? Ima pitanje za gospodin Jablanović, gospodin Neçmedin Spahiu. Ka pyetje për zotin Jablanović, zotin Neçmedin Spahiu? Urdhro. Ju përmendët aty që ka punuar një firmë, dhe më thonë një kompani. Pyetë sërbisht, edhe Shqip, edhe bëje përkëtimi. O, vise spomenulli da ove i tyrat në jedna kompania, u... Mislim, otvara se osnovna sumnja da moguće da ti teroristi koji su to napravili, moguće i da su i među Albancima, ne samo među Srbima koji stanuju tamo. Ali da li u tom slučaju, ako je to neko uradio, on to mora da bude profesionalac, a ako je to profesionalac, to mora da bude neko koji je plaćen za to. Ali onda moje pitanje glasi ko bi bio, kakva bi bila sumnja, ko bi mogao da stoji iza toga, bez obzira da li je etnička pripadnost tog terorista, Srbin, Albanac, Bošnjak ili bilo šta drugo. Koje centar moći može biti po vama iza tog terorističkog akta? Ok, bëja Shqip. Po, ju përmenet që ka përnu një kompani atje dhe kjo është të në gomen e të dyshuarve, dhe më thonë përveç sërve atje që banojnë ato pjesë edhe shqiptarët ose të tjere që kanë mujtë me përnu aty, por që gjithësësi në cilin do rast, pavarësisht përkatsiset njëke të ati terrorisit që do duhet ishte një profesionist, se një amater nuk mund të bëjë të vendohës ekskluziv që të bëjë domët të tila. Cela si pas ju e mund të jetë, do më thonë, fuqia që qëndronë në mbrapa, këti akti, kush mund të jetë si pas teje prapa këti akti? Pavarësisht se kush dhe kam bo, kush do të mund të ketë bo, kush do të ketë qenë ekzekutori? Shqiptar, Bosnjak, Serb, apo qëfar dhe që tjetër? Znate kako, ja sam sasvim siguran, znači ne govorim mišljenje, ja sam siguran da pre svega KFOR, a i kosovske bezbednosne strukture jako dobro znaju i raspolažu sa spiskom lica koja su sposobna da rukuju eksplozivom na takav način. I broj tih lica na Kosovu jeste velik, ali nije previše velik. Samo moment. Okej, Gashi? Unë jam i sigur që institucionet e sigurisë të Kosovës dhe ato të KFOR-it kanë edhe listën dhe janë të informuar mbi personat të cilat kanë aftësi të manipulojnë me eksploziv të asoj sasije dhe natyrisht që kjo do të agjojnë këta cilët janë këta persona. Prandaj, jese? Tako da prostor u potrazi za odgovornim licima je jako sužen, jako mali. Dhe natyrisht e hapësira për të kërkuar të dyshimtit dhe këta që kanë mund të marrin pjesë është mjafti vogël dhe mjafti kufizuar dhe në këtë aspekt. Prisustvo dronova,
pešačkih patrola, KFOR-a i kosovske policije na severu Kosova u zoni linije prema centralnoj Srbiji je toliko velik da nema govora da može bilo kakva grupa da uđe, a da bude neprimećena? Prezenca e policisë Kosovës, droneve dhe KFOR-it, NATO-s në pjesën veriore, posaçërisht në afër vijës kufitare me Serbin, është aq e madhe sa që është e pamundur që të hyjnë grupe të cilat mund të bëjnë një akt të tillë, si një incident të tillë. Okej. Okay. Tako da, ako je ovo delo ljudskih ruku, te ruke su na Kosovu. Znači, i one su sigurno na tom spisku ljudi koji znaju da rukuje s pozivom. Tu ima i Srba, i Bošnjaka, i Albanaca, mi smo imali ratne sukobe, taj broj nije mali, ali ne prelazi par stotina ljudi. Okay. Natyrisht që kjo pjesë, kjo në që është bëhë nga Dora Njëriut, natyrisht, ata janë në lista dhe numri tyre nuk është shumë i madhë, sigurisht mund tjetë disa qindra, dhe natyrisht që në këto lista do të hulumtohen dhe të gjinden që brenda këtyne grupeve të cilit do nacionalitet, që është në shqiptar, sërb, apo bosnjak, mund të, dhe këto janë brenda Kosovës. Opet kažem, treba sačekati da se izvrši uviđaj i da vidimo kakvi su zaključci tužilaštva na osnovu konkretnih dokaza, da ne pričamo na osnovu neproverenih sumnji. Gjithashtu prapë teki që duhet të presim nga gjetjet në vend dhe nga hetimi i kësaj që ka ndodhë, të mos paragjykojmë çka mund të jetë, cili mund të jetë rasti dhe t'i presim organet zyrtare që dalin me deklaratat e tyre. Jablanoviću, fala puno.